unë për fatë, me qenë se punova në kinema, isha në figurat më publike të Shqipërisë nga vitet 70 dhe në vitet 80, absolutisht gjdo javë surrati ishte në ekranë televizionë shqiptar. Aqë, sa fillu në Barcoletat, me variantet të nërysh, po ishte njëjta temë sa dhe tjeni në shpi, unë, gruja, Kalamajt edhe Ricardi. Isha njëri i shpis, njëri i familjes, në gjitha familje shqiptare. Unë kam lindë në vitin 1923. Në të thamë drejtën kam lindë një ditë shënuar. Me një prillë, ditën e rënave. Po nuk kam qenë rëna ca kur me thamë. Nuk e pranoj. Baba im ka qenë një arsimtar që ka studiu në Austri. Nona ka qenë nga një familje që merreshin me librin të gjithë, logoreci. Edhe kam qenë i vogël fare kur nona më lexonte prallla. Pastaj erdhi një moment tjetër kur nuk më lexonte më, po fillova të lexoj vetë. Libri i parë ka qenë De Amicis Zemra, ose libri i dytë ka qenë Pinoku. Është i gjithë i filozofisë, po ta lexosh kur je 70-80 vjeç është një mrekulli fillim e qan. Kur kam qenë një 5 vjeç, më duket aq afërsisht, pa shku në shkollë me fjalë, prindit më kanë thënë të mësoj piano. Po erdhi një kohë se piano s'kisha në shtëpi, erdhi një kohë që s'kishe mundësi me pagu ma o familja. U gjetë një fizarmonik. I kamarat tërë jetën e fizarmonikës. Erë një mosh tjetër, pas taj që i fillova të lezoj Tolstojnë, Luftën dhe Paqja, Nana Karenin, Balzakun, Qehovin, Tregimet e Mopasanit, edhe rallë gjithë. Kur isha në matur, kishim në gjuhë që është hap një shkollë për aktorë në Tiranë. Dhe një ditë u hap dera i klasës, ishim në mësim, ishte drejtori i shkollës edhe dy burra. Drejtori tha, këta është drejtori i teatrit popullor të Tiranës, ky është kryer regjizori Gjemal Broja Pandistillu. Kan ardhur kërkojnë element për shkollën, se nuk shkonte njëri në atë shkollë. Mirë, pa unë, duke qenë pak hashari jashtë normës, dhe në zanësve tjerë se fizarmonikë kam detyron të me shku në i dasëme, me pi dhe i kotraki, për 15, 16, 17, 17, 17. Ato gjithë klasa, thon, kë. Njërë, ti do bëdi shta në shkollë? Po jo, më i thashon. I thëm, bëms, i thëm, ati në shkollë për aktor. Aktor, thon, që shkjo? Nese nga e leja punë, mu më dollin dhe vjeqarë. Aty unë bërë një logaritje, për herë të parë një jetën time dhe të fondit zdime bërë logaritje ma. 20 shkolla, matematikë, fizikë, mu s'kam qenë zanë si dopt, asë kryve për s'kam qenë zanë s'mesatarë. Pastaj, do që i maroshin, dy vjeqarin shkojshin në fshat, 3 vjetë. Pa mush 27 vjeqë të mërshin në ushtarë, 3 vjetë tjera në nëndetëse. A dhe shkojnë shkuj i thërë, unë nuk shkojnë atë shkollë, në matematikë, i herë s'kam lidhi me matematika, unë jam muzikant. Se harroj, baba, më tha, një gjokë të thotë, ti ke marrë diftesën e pjekurisë, matur, matur dhe me tha një pjekun. Ta shti ti me nënë me mente tua, qa kishim ne si prindër i kena bë, vazhdo. Po ajo shkollë, tha, nuk është shkollë, nuk është profesion. E tha shkuj baba jam pas arrije dhe tha shkuj, s'li smerë vesh, tha shkuj, aktor, ka lezet. Shkova fillë dhedër, se kisha marrë vesh si nuk ishte plotësu numri, dhe bëshin një konkurs të ri. Hëna në konkurs, në atë mosh, që i kisha le, i kisha rrit në Shkodër, në Rus, u vlica, jo dialektin e Shkodrës, po dialektin e Rusit, nën dialektin. Një për e komisionit mi alora, si ka qenë, pa e sigurisht që se manë në në remi edhe në thë. O, po i thashun, më dhe të putë një degë, dy qërë figurët dhe thënë, për ku fitoj të këfjegje, më të rinë dy motër me nënë. Ha, pe gojën mërë qafë, letë mërë, thë. Unë edhe, edhe një herë, dhe fillova dhe një herë. Mollat këputu në një degët, dy qërshia lidhë një rëfan, ku fillojnë të kufit e gegët, rrinë dy qika me një nënë, dilë për e ashtë të fa, dola. Doli Gjemal Broja, drejtori i shkollës, dhe i tha atëmi, tha, fitove, tha, ikë të ashtinë të në shkollë, dhe rëtha, shko thuj, aty në institutit në bindë dokumentat. Po mi, në regullë, mi dhanë dokumentat, erdhe në shkollë,
edhe fillova shkolla. Kam qenë vit tret, u bënë detyre posaqme, edhe na mlodhen gjithë ne, hajde, na banë fotografi, braf. Edhe caktu një djallë, një shokun tonë në klasë, e shkoja i bani rolin. Kisha një unë atje, dhe thash, pyti herë pëse s'more mu, faj, po e dhe shë fotografinë, dhe po t'i vjen nofëdhen, shtrend burri, dhe thë si po të marrim ty. Në fakt, unë e këmë shtrend nofëdhen. Po kjo është nikim për mirë, në fakt, pa i nuk e dite. Sepse asimetria gjithmonë është fotogjeni, nëse këto i kam su ma vonë unë. Rahina jo në shumë e mërë rametën, do shkoj të hapë shkollën në fshatë. Ata hapim shkollën e parë këtu në kësollën e shkabajve. Ma një me mirë këtë ditë, dhe këtë kësollë të vogël turë në tupëra. Unë jam susi i ujë. Po, në një kino provë komisarën në dritës dhe në dritërojsh me nëja ty derin dy. E i ditu mërzitëm, erdi koha me hangë, sharrum. Presin në rekluzën, thë, po s'pranë me ardhë. Rolin e ka marrë, thë, po nuk vjenë. Po që do bëjt kino provë, jo me rolin e ka marrë, thë, po me ndi mu për tekst. Po ja themun tekstin ma jashtë kvadri, thë. Komisari para, unë mrapa, a i fol, unë përgjigjo. Marra ja punë, marra i shkolla, mora e mnimin, fillova punë teatrin e Shkodrës. Dhe një ditë, mas dreke nga ora 7, bjetë dera në shpi, edhe vjen pastrusja teatrit, hadhe thotë se të kërkon drejtori në shpi. Dong, derzë ka 3-4 të kishte shpinë dhe bia, nesër thë në orën 7:10 duhet jeshte dera ministrisë në Tiranë. Gjeta i kamion përci vëdha arritën, 7:10 të dera ministrisë. Shefi i kinematografisë Niko Goleka se ka vdekë dhe që shumë shok nga kanë vdekë, është të mërshme. Në orën 11 në kino studiu. Atje ta sa spjegojmë. Dollën e për Tiranë, takova këtë shokun tim, i kishte fitu rolin, Marko Pallajin. Hajde urime, që për urime, thëtë, e ke marti. E, lë, asë më shkote menja. A të rejni shumë? Po, ka martë për gjithmonë. Me hapë shkollën në fshatë. Në atë kohë, me qenë bëhesh një film, dhe filmi ishte me rëndësi gjashtë zakonshme në atë kohë, vishin vetë ministri, nga komiteti partiz, nga gjithë komision me pakin o provat, i panë, edhe i thanë, këte kemi zgjellë, për atë kolegun tim. Ore thënë, na i këthemi dhe herë kush ishte ai që lunë të atë prifti, e gjalliri që lunë të priftim. E po është ky që ka lujtë këtu edhe komisarin, e keni edhe këtu dhe komisarin, këtu ka lujtë priftin për me dhimu këte. Për mu, tha, këj mund të abojnë, shifëni që a prifti i poshtër është. Dhe shifëni që a komisari është. Ministri Thoma Deljana tha këtë menim, kështu që a u vendos që rolin të merë shamon. Kaloj ca kohë, dhe me thonë, të fillej filmi. Në muj, unë kam nejt duke hapë sy e vesh, aty kam su profesionin, egzaktisht. Ky është libri jua i parë, dhe quhet Abetare. A-B-T-A-R-E. Baba im në rest në gjokën e ka pasë në zansë normalet e Elbasanit. Dhe atje normalet e Elbasanit, i kishin eduku për atë dhe dashurin, po me një mënyrë konkrete të adu një vendin tamë. Pra në ishte kriju një figurë, simbol. Edhe Vazhar Cilici, me shumë menqëri, i vu një emrin dritë, dritan. Pra në ai emën u përhapë në gjithë Shqiprinë atë shumë. Prej këti filmi, prej Vazhar Cilici, me vetë korikë, është bënë premjera në Rëshem. Një ceremonia thjeshtë, një kinema, normale. A dit ishte premjera në Shkodër, në kinema verore. Dhe për qudim time, bileta u shqit në tre gëzi, 100 lek në atë kohë. Për 100 lek ishte njështë zakonshme. U rrafen, u struktur me pa filmin dhe unë se mërë shave shqa kam bëma. Thoshin ke lujtë bukur. Se kuptoja në fërët me thanë drejtëm. Rasi a farë, është një rasi. Sekonda. Ky sekond, që unë mora rolin, ndryshoj komplet jeta ime. Nuk do isha në film, nuk do isha aktor, me 100% do isha muzikant. Dritan! Thank you.
shtatë ishim në anije, nisë është anija, ditë të 15.000 lje në detë, se pritëshim satë zete reja dilin, se e kishim gjithë me kohët vrejtun. Në 7 darkës, zbritëshim ato dy copa bukë fedhe djathë. Sigurisht unë darkë, drek bashkë, haja 2-3 racione dhe me thamë. Nërë këllu sa hante vetëm i grosh e i bukë. Dhe kishte një energji të pashtershme e njeri, tjerë zakonshme. Po janë marinarë? Në shkuar për vëlletare. Gjithë? Po. Po që ka lanë këtë urdër? Ju shuru, kapter. Po shiru. Komanda. Qënë të urdër? Gjithë e një vetëm. Ma një nuk është vetëm. Kur është një njeri, po thuj që është vetëm. Po komandanti, ku është? Ka shkuar dhe me marinarë. Ekipin tonë, gjithë grupin, filloj u kriju dhe refleks. Dhe më thonë, sa veshin ka me nanije, pa u nezë motorët, pa u nitë, vilëshin. Po lekur delëshin dhe. I vetëmi që nuk dhjilë që a isha unë, nuk e ndi pëse, nuk më zetë në deti. Atëherë fillu më utalë me mu me ato oficerat. Thëshin, e di që a thonë këtu në marim, ata që s'kanë truri nuk i zetë deti. Farbon! Ej, Skander, desh më vrau, shduan të njës me ne! Unë kam i gjanë, nuk kam qenë i zoti mu rrahë me kërkan në botë. Kam qenë i zoti me rezistu shumë. Kam edhe smunje profesionale nga gjerimet. Më dhe në të rrishë 10 orë në kam, bëshe provë, mekanike. Vitaj dhe vetët e aparati, tërp metrin, deri të syni, mos lëvizë, që nota që vizën, pop, mërte dhe diafragma, veshin dritat, mos lëvizë, sa të regulloheshin dritat, kaluat e gjysore, ti orë, të ashti dhe bëshin provë për kamerën, për të bëj një dubl shkonte 3-4 orë, pastaj në fund, po është për mjeshtrinë e aktorit, për interpretimin. Të gjithë kemi qenë kështu. Me regjizorët në krye, ato ishin të pare që rrishin kom, ma ne rrishim në tjertë. Një farë mënyrë shteti asaj kohë, të ka pas specialista në fakt që kishin marru dhe jashtë që merrishin me drejtimin, e dishin mirë që është një profesion të mërësisht i vështirë. Kështu që edhe rrogat, edhe pushimet, i kishim të parafërta sigurisht, me minatorë. Këtë kur nuk mund t'a besoja. Një revolucionar me gitarë. Ti ke përfituar gjithmonë revolucionarët si njerëz të zakonshëm. Për herë me vetë u admirësura, apo jo? Ne e duam jetën. E duam muzikën. Çdo gjë të bukur. Ti më duket ke marrë një vendim. Atje në minjerë kuptova se jeta ime është pa emocion, pa gëzimet që je punë, ato të cilat ti i ke. Ti do në të mi heqesh mua dhe ti marrish për vete? Atje do t'jesh për sëri mjeke. Unë jam kirurgi, ti përna shkatronë. Jo, Vera. Unë kuptoj se edhe vetë jam shofer, por nuk duhet besoj që kjo urë nuk mund të majë një kamion. Kjo urë është nërtuar nga njerës të fort. Para naj duhet jetë e fort. Kjo është marzi, komisar. Maler mua kamioni. Në murrën. Por unë nuk jam pritur. Qova buke sup nga racioni jem, por nuk pranon. Po të nuk më besoj. Quhen fashist, por unë nuk jam i tillë. Unë regjistrova gjantar, por më thanë se në te i ka onë të vetën me hynë greku. Por unë nuk du me luftu kundra vazën vetëmi. A im është i rëndë, shumë i rëndë. Të thënë për të ishte me letë të nëjë shoku pa fajtë, se sa të prekej qoftë dhe një grim, prestigjë, trenaria jote profesionale. Po. Ta që keqë që nga punën. Kërkimi i naftës në gëqerorët është i të mëzdofë. Më vërojtja të naftë. Nafta është gjaku industrisë.
Në këtë kuadrë të xhiruara në malcinë e rrethit të Pukës, është fiksuar një fragment nga xhirimi i një filmi artistik kushtuar aktit heroik të fillerojcit Pjetër Lezhdoda, të cilin punojësit e kinostudios shqipriare e kanë në procesin e punës. Edhe pse ishte një kohë e vështirë për të punuar, pasi dëbora mbulonte aparatet dhe rëndonte mbi supe, pjesëtarët e grupit të filmit që kanë regjisor Viktor Gjikën dhe në rolin kryesor aktorin Rikard Ljarja, punuan me entuziazm duke imposhtur vështirësit që spektatorit të gjej plotësisht të mëshiruar në ekran aktin heroik të fillerojcit Pjetër Lezhdoda. Erdhi një drejtori i ri dhe gjithmonë drejtori i ri donë që ti duket puna, dhe puna drejtorit ishte delte një film i mirë. Edhe thiri Viktor Gjikën. Në shëshnori, dhe të lutem, më ndi më afa. Gjej një film, të bosh një film të mirë. Hapi sirtarin edhe dhe dhe një. Të më ledhur tubë, merë dhe fale zoje. Ka fitu qmim para 3 vjetë që në konkursin që është bë për skenar, thot, po se merë një rritha. Ile autori, vafkoreshtit, i kanë dhënë edhe i radio si qmim. E mori Viktori. Dhe u mëllë 3 ditë në shpi. Nuk venoste do ta bëj, mos ta bëj. E krijoj filmin të vetë ati. A dhe shkoj, tha, do ta bëj. Më lejmëroj, mu më tha, më qoj skenarin, lexoj, tha, do fillojmë filmin, as kino provozion, dishe, dhe pun. E mora, unë e lexova. Në fakt, leximi i parë, unë se harroj, gjithë jetën, leximi i parë është ai që tjetë vizionin. Unë e pash filmin dhe bëna rolin, sa lexova. Moroj. Është se që është një njeri që thujen arra. Kush është? Deda. Të bleva mërëm një kukull, po stala është. Ty të pëlqen të dhuroj një kukull. Po, det. Edhe unë të kam blerë një dhuratë, do të jap nesër. Dhe gjithmonë vetëm. Duhet të jetë diçka e bukur. Lia të gjata dhe një njeri rend po shtyre. Sa i heshtur jeti, det? Kemi punu me një dashuri prej të çmenunit. Aty s'kishte as punë rrogë, as punë dekoratash. Se si vinte diçka kështu, jo vetëm të ne. Gjithë kino studio, në fakt. Unë po iki, pra. Mirë, Zano. Po më për cilë dhe aty? Jemi mëllë në krab të fusharësi. Bora ishte 2 metrë, ne flenim të ato barakat. Ka që thoft ishte sa merim në një kështu borës ujit, në ngroftën, e këpuqim në krevat të nesëmën ishte e ngrirë. Ishte të meri se ishte e marrë një ventilator të uzina traktorëve, i fusin të refasin, dy punëtor me lopat i fuqin borën, dhe unë në distancë 1 metër e hajshra të borë të unive. Fortuna, ishte realiste. Ato copat e akulli që i kam këtu, ngrirë në për vetë dhe në për... Janë copa akulli, s'ka grim atje. Alo, Zana! Alo, si ti vje? Po, unë! Brynere madhe! Filmi maraj. U pa në kolektiv, u pëlqy, në priste shokurita Marko. I ljumëtur që në takonte. Ka që përshtypje kishte bën filmi. Politikisht ishte një fazë tjerë zakonë, sepse sa ishte bën plenjumi i 4. Kështu që ishte një vepër që një monte jashtë zakonisht, kretë në ryshe. Edhe në mes tjera është Rita Marko atë bishtin dhe dorë gjaku, tha, po më i thash, si, vërtet është të gjaku, po i thash, e po dukesh dhe dukesh, se të skena ku unë nga e shtydhen që i ka rën dhe lidh telat, më kapi, e doli gjaku, s'kja s'ka rënë, si, e ftofti, ishte si me pas me këtu, me narkoz. Edhe marova, unë gjaku vazhdojnë të vu, dhe kangele dhe në film. Kemi qenë një kolektiv i jashtëzakonshëm. Është Merike Viktor Gjikës, sigurisht, skenaristi Vafkoreshi, po gjithmonë filmi është i regjizorit, as i aktorit, as i shkrimtarit. Filmi është vepër e regjizorit. Viktor Gjika ishte jashtëzakonshëm, e kishte thith atë film dhe kishte një shpirt, një energjit jashtëzakonshme punon dhe Viktori. Ky film flet me një realizm jashtëzakonshëm, flet për njeri unë, që t'i lidhi bashk njerëzit, që t'a dun njeri tjetën. Kur gjiru
shumë atë skenën që thash, që nga rej shtydhen, i lidhë telët edhe vështëri. Dhe i natë për para më tha mu, një gjokë të tha, nuk e njenë ti tha, që ky është Jezu Krishti. Së më kishtë e shkuar me një, të betova, pse të vej. Kur ma tha i fillova të mendoj, ore vërtefash, ky po bën kalvarin, po ngjitet në kalvar, gjithaj stërmunim i është zakonshëm për të lidhë ato tela, dhe vërtej ajo finali atje, me ato njerës që vinë në për janë dhe këtë, një hymë për jetën e njeriu. Po për cilit njeri? Për njeriu i lidhë telat, krijoi marrëdhënien mes njerëzve, i bëri të flasin gjithë me njëri tjetrin. Ajo që sot po mungon, ne nuk komunikojmë më. Dhe po të veshërej në film, Viktori me mjeshtri që është zakonshme, sa herë që unë bëj një lidhje atje në borë, alo, alo, prop, ka mundu, u realizu plani kaq për kaq, e fejura, alo, si je? Lidhen njerëzit, lidhen dashuritë, lidhen marrëdhëniet ekonomike, lidhen njerëzit bashkë. Për me e Viktor Gjiga, për mu ishte njeri. Një raport në odhësishëm në lidhje me këtë zbulim. Ta një por lëftoj dhe shokën minister. Mirë që tjetë në zyra, Luan. 200 kujtar të shtetë. A di gjove që të tashë? A, me shonjë. Për shtje gjithi dhe sot me ju të postës. E takon do të elësën sot? Po e të dalë të presenës. Alo, Flora. Alo, Mimoza. Kjo fjalë e zakonshme fare, ca germë që i bashkohen, që në jemi gjithë njerës, po t'jesh njeri, t'je ka shumë vështirë. Martohesh djali ati të vërtetit, që i ra për t'lidhë telat, më kishin thirë në vend të babës, dhe më trajtun vërte në rritet e dasmët në vend të babës. Për shemull, erdi nusja, me duvak, dhe për unë të kundë të parin, dhe i dhënë diqa dhe mi përmuri në të supraf. Shofë në gjenë, një palë që rape leshi me lule. I kam edhe sot e kësaj dite të rujtu, nëse i rujtë fort. Ishte rriti, vjerët i jepen, nusja i jep një palë që rape me lule. Fashistët të nërojnë, të ripërtrinë për andërin e Romës, dhe të kthejnë vendin tonë në një koloni. Nërtimi i bazës i shërbëndisin imi, por ne nuk të të lejojmë që bandë të tjilë në tokën tonë. Daniu e ka mbushur kupën prej kosh. Ti e di. Tani për tani nuk duhet të nxitojmë. Duhet të vishme nga interesat e ngushtë. Të kuptojmë dhimin në atyre që vuajnë, që shtypen, që poshtrohen. Atëherë po. Më mori Hysen Akani të filmi Germat e Ndezura. Në fakt Hyseni nuk ishte mirë. Me shnetë. Edhe në rëpërëfi, e la. U mblodhën në kino studio dhe vendosën që filmin ta vazhdonin Sajmir Kumbaro dhe unë. Edhe këtu pat një rasti që i fillu në filmin. Unë nuk mundem të thash me këtë skenar. Po mirë tha shkru një edhe herë. Ullëm me Sajmirin të biblioteka e kino studios, të na shkru dy javë rështë. Mirëmëngjes. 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 E bi. Si u klive, mirëmëngjes të si. Do bësh një punë. Kena punu në mënyrë kafshërore në kuptimin real të fjales. Aqë shumë sa gjithë populli i Korqës, komplet populli, ishte në rrugë me ne, sepse kishim skena masive, sigurisht nuk mund të pagueshin 500 vetë, 700 vetë, 1000 vetë, 2000 vetë, ishte absurde, ishim gjithë në vullnet. Skenat e pazarit, skenat e demonstrates, janë laftari që nuk mund të bëhen, absurde, një organizim i jashtëzakonshëm. Për shumë, në të skenet e demonstrates, kërku mëndim nga kino studio, që së mund të bëhenshi me një kamera, së bëhenshi jo. Marë i filmi, me Vlani kërkonim titull, se Germat e Ndezura në fakt ishte një taksi letraresk, se që ishte. Edhe na sugjeroj rrugicat,
që kërkonin diell. Është ka një poezi mrenë, kështu dhe vërtet ato kërkonin një diell, një dritë, një. Kështu si ishte filmi i parë si regjisor që kisha bërë. Atë që nëllë i sonde me qisternë, e nuk hati dhe navurin vjeni. Nuk është fajti. U zonit një losë një emërin tim për një ngorë dhësirë, mos i fus një hundë të atje kusë duhet. Në punë tona kuriositeti është i tepër, zoti kustor. Në cakturën prapë të dy, sepse kishte një gjë, dhe me thënë, në kino studio, me drejtë. Ishte besimi mafë. Tja jepë që një njeriu për herë të parë, të gjiron të vetëm, kështu që kur kishte dy kishin ma të sigurë, se ishte edhe për në të kohë ishin shumë a shumë të mdoja, parësh, e gjithë që sot po t'i me nosh, ato ishin tralala. Shkote 600.000, 700.000, por në fakt shkonde asgjë, shkonde vetëm djeta, edhe asgjë tjetër. Filmi ishte blenë Gjermani Linore me Kleringë, qoshin dy kamionet domate, mërëshin film. Kimi katet me Kleringë, për e jashtë. Benzina ishte balë si që e prodhonte, ishin vetëm djetat tona dhe rogat, kaq. Po edhe materialet e grimit që ave ishin import, kaq. Filmi Rrugicat, për shumë që ishte film shumë i madhë, ka shku deri 20 milion në atë kohë. Por 20 milion ishte gja e madhe. Kështu që të aktorës ishin gjithmonë dy regjizor. Unë isha aktor, Saj Miri ishte asistent regjizor. Na bashkuun dy filma, pasaj e parë që ne mund të banim dhe ndarën që shtu prodhimi. Do një para o plak? Eh, kjo luft. I prish njërzit e mirë. Mos e ullë duart. Edhe këtu kam hynë si pa dasht. Me gjitha te kam vazhdu, kam gjithë set një 12 filma si regjizor. Pas te ishte puna skenarë, s'kishte skenarë. Në dhe në zirë shetrunët me gjeti skenarë. Por te kishte letërsi të shkruve, po ishte të mërësisht skematike. Edhe skenarët të mërësisht skematike ishin. Se kinemaja ka një specifikë, është realiste, për shumë teatri e pranon spektatori që atje është beze, e vizatu me si tullë, edhe thotë, kjo muri. Por në kinema së të beson, me dëmë tullën, tullë, dheun, dheu, pluhnin, pluhnin. Kështu si edhe dramaturgjinë e dëmë dramaturgjinë, dhe vërtet besushme, edhe interpretimin, e dëmë realist deri në fund. Edhe dialogu duhet jetë i natyrshëm. Kështu që u detyruam me shkru vetë skenar, jo vetëm unë të gjithë. Edhe në qovë se nuk du me i thy skenaristët, po 90% të skenarëve dhe të skenaristëve që i kanë emnin e kanë bërë regjizorët, jo unë të gjithë. E kanë ullë në tokë, për shumë është i famshëm Dueli Heshtun, e ka shkru në Nashë Jorgaci që s'kishte lidhje me Kineman fare, shkrimtar shumë i mirë i respektushëm, e mori Dimitar Anagnosti. Dhe s'kan fol po thuj se 20 vjetë. Po sepse Nashu e nuk ishte dakord që i futi durt Dimitar Anagnosti. Po Dimitri ishte kinast. Dhe Nashu e, duke qenë burin nërshëm, jashtë zakonisht i nërshëm, doli në televizor dhe tha, kishte drejt Dimitar Anagnosti, unë e kisha gabim. Sepse a ishte kinema, a e shifte film. Shku që ju detyru me shkru dhe skenarve, kam shkru tre skenarë, unë i kam bërë filma, nuk janë filmat që kështu thonë spakut, karaktere ka, atmosferë ka, ku di, së po delë si me levdu vedin. Jeta ka ecur. Është për më e bukë. Më e mirë. Nuk e di pse një e këtë pikrisht tani, për balë këtyre njerëzve. A thua të kemë një lërë prapa unë dënikë. Ullim, punu me skenarin, marraja punë, fillum rolet. Kërko a nej, kërko këtej, sigurisht ma futë që mutë të abashti rolin. Se disha që kisha në nim dyfisht edhe aktor edhe regjizor, nuk e disha, e kam marrë veshkur, kam dalë në pension. Sepse aktor të teatrit edhe nuk pranojshin me arma, se ishin ngopë, kishin dalë në film, pare s'kishte, djeta s'kishte. Kishte djeta, po s'delë të djeta. Kështu si me një rrugë dy punë marrojshin në edhe regjizor, edhe aktor, hajtec. Edhe kërkova, në fund gjitha mu kujtu një gosë që kishte qenë institut të arteve, kisha qenë në 1974, një fizionomi e mirë kështu. Nga pakra desi, telegram, nisu, erdi, bëna kino provë. Asa i shkova mora unë. Një për me marrë një aktor ku do në rrethe duhet mërë shë vizën në komitet partisa. Ne, këte mos ka biografi, shkova biografishën.
Ka ishte në rregull, s'kishte ndonjë problem. Erdhi, filluam filmin, edhe u kriju një marrëdhënie ngrohtë atje. Romantike, poetike. Entuziaste. Simpatike. Optimizmi e bën të bukur njeriu. Kriju një miqësi, kështu u bëu trash i qik me Marietën, ndërsa u martuam. Ishte filmi që unë gjeta një grua. Jo se është filmi keq, jo. Filmi është në rregull. Bile, bile, ka zero, a sot që më takoj të tamë miqë të miqë. E më thonë, ore, e këtë dhe mi pa të ashtia film. O, di që i nga duket filmi jashtë zakonshëm, ova. Ka një mesaj fantastik. Jetohet kudo. Kudo jetohet njerëz. Dhe vërte e ka atë mesaj, a i zi aqela dhe buri zoti. Sa i kur e ka shkru se atë gjitha jo atmosferë është në Kukës. Zi a i ishte arsimtar në Kukës me gjithë grunë. Unë nuk kam parë kur të bjerë kaq shumë borë. Dikur në këtë kohë në kopshin tim unë blidh nga hurmat e mbetura në përdek. Lërë tani. Lërë t'i hadhi gafshita si njeri. Këtu nuk erdhen për romantikën e borës. Stacioni Tiranës Lirë përfillon transmetimet e tij me val të mesme 275 metra dhe val të shkurtra 60 metra. Thirrën drejtori dhe më thanë, ja ku i ke, ka bërë skenarin. Ismaili merre të bëje film. Qërë këtë, se këtu na jepë nga herë. Jo nga herë, po shumë herë. Shofun ishte nëndori të qytetit. Au, kjo fat thashpa. Si gjithë shqiptarët, sa del delivri ne e përpishim. Të shohim qa ka shkru, qa thot dhe qa nuk thot. Për dy ose tri dit, kjo radiostacion duhet flas. Kur e kam lexu, unë e kam pa film, prej fillimit deri në fund, e kam pa. I disha vendet eksakt. Vetëm tash i dush, ul e punu. Fola me Ismailin, bocet të dush, më tha, ma dha leje. Lexova edhe herë librin, për shumë unë kam shtu një karakter aty. Asë një fjallë nga vetja, por ka marrë gjithë tekstet e Ismaili që i ka nga fillimin deri në fund të librit, për një ide. Se Ismaili shumë lunë me ide. Idenë e arshivit të radios. Kryo arshivistin. Të fshatarë që lanë krabën, morën pushken, dolen malit, do vindë bëhen borgjesë. Këtu është genialiteti Ismailit, në fakt. Kjo është, që të themon, parashikusi është zakonëshëm. Dhe në fakt, është tu erdi puna u banë. Kjo fortino është qenëroj e radiostacionit. Po se dojgje më të esesim, do të përpara. Ta sunojmë qërë përmëndam. A te përmëndoj edhe unë. Qoj. Kinemaja nuk paranon butafori. Asë në kuptimin e dekorit, asë një interpretim në asë gjënë, e donë tjetë jetë reale e vërtet. Dhe ishin këto plakat që gjirimi fillon të nëmjesë. Ishin të gjitha aktore të shkëllqyre të teatrit. U ba ora 10, 11, sa u bënë gati që mund të fillon të gjirimi. Dhe unë e shtu isha. Jo mu mën kjo, jo mu mën e për. Deri sa u bënë telef. Dhe gjiru. Dhe ato nuk e luin lovjen ma. Se filmi nuk e pranon kur e lot lovjen. Po ato janë vërtet lodhuna. Sigurisht luin karakterin, luin personajin, luin detajin, luin ngjarjen, po jo lodhjen. Kur atyre të vinë një dëshire t'il, kjo do t'jetë shenja e parë që ata do t'kenë marë fund. Kam studiuar Paris, 8 vjetë, institutin mjekësor. Pastaj u ktheva në Durrës, fillova punë. Para një javë më arrestuan. Po unë nuk jam përzirë në politikë. Më duke si kur të nëdhëm rasishtë. Ti më së mund t'i përmendë gjithë rolet, se ka shumë
do të përmend vetëm problemin e kuadrit të kompozicionit dhe muzikën, figurat e të burgosurve që i kalojnë. Nga njëherë janë kuadrë diagonal, nga njëherë janë horizontal, nga njëherë janë sipërme, vizën e sipërme, nga njëherë janë poshtë. Dhe janë kompozime shumë burat, montume minë. Nga njëherë ka planet afër të afare, prf! Sa mund të të bëj një kor burrash. Po e i ka zetë qa kor burrë, një himë sumë orkesa simfonike. Do të bëj një kor burrash. O kor burrash. Nuk ka tekst. Po është një kryve për tingëllon në film në mënyrë tjerë zakonshme. E kanë përdorë si muzikë dhe për emisione, ku dinë se qanë. I thua mirë-mirë, por sa po këtë ngratë haron, se të shikon vetëm punët të tua. Dhe e di që bën me këtë, i thynë zemrën vajzës. Jo sepse nuk i plotësove në një kërkes, por sepse i dukesh njëri i huaj. I ku do s'ko shpangrën? Ti më mirë shiko ato që të thash. Vitet që ajo kaloi në një vend të huaj, larg njerëzve të vet, ka ndikuar shumë. E përsëris, ajo nuk harroi gjuhën e vet. Dhe ky është një fakt që na bën të mendojmë që smundja e saj nuk është e lindur. Andrea kishte talent. Për ka cakon që buton sa gjera që është të quditur. Mua nga im ka mbetur morbus skritorum. Qëfar, qëfar? Smundja të shkruarit. Nga i herë që ditëm si jam gjallë ala, s'kam bëna zbaj pas. Qa të themon kam një gjurë radio përjetësisht dhe vazhdoj të një gjaj radio. Sigurisht shumisa një muzik një gjaj, sigurisht, po dhe fjallë, lajmin, lajmin, lajmin. Dhe pa dashur, kur një gjoj një lajm me 10 fjali, a i lajm një fjali ka, ose 2 fjali. Ajo më ngellin me një mu. Mas 5 muish, a 6 muish, një gjoj një lajm tjetër. Edhe ajo është me 10 fjali. Fjali a fundit të ngellin dhe më kryon një asociacion e në lidhet me fjalin që i kam një gju. Ha? Para 6 muish, a 7 muish. Dhe s'pa dashtu, po që diri, në djerë ca konkluzionit. Dhe më thënë, është ajo që... Fjodoj e mërvesh sa gjona, po që s'ke fakt, e pësë, nuhatë. Dhe ishin vitet që po nuhatë që që diqka po nëllë. Ishte rritë fukër adhe, po laftari. Mi po diqka po lëviste. Filmi doli, u prit jashtë zakonisht mija. Në fakt, të them drejtën e shpirti, ishtë unë e bona, se e kam shkru vetë, e kam lujt vetë, e kam bo regjin vetë, gjitha vetë. Më në është që të thush film autor, e bona me një mu, ato që ishin pushtet, me lviz. Se e gjithë linja kishte lviz, ne ishim të fundit. Mirë po të ashti që unë them të fjallë, në dikush do t'i një gjoj, jam i bindën, do më thotë, na qau kokën këtë, na shetë men të ashti mas pilafit. Letë menojnë si të donë, me sinceritet dhe me energjeje. Puna është aty, letë ashojnë, letë agjigojnë. Do shta ka ngellur hatri për në gjë? Më do atje, të silem për këmbë? Unë duat që ti t'jesh aty me mua, me Trifonin, me Lazin, t'jemi gjithë bashkë. Kam një gjuhë në televizor, dalin sa figura, edhe nuk len fjalë pa sha për kineman shqiptare. Jo se kam tjenu një pjestari kineman shqiptare, të rëthonë shëptor të komunizmit.
ideologjia komuniste prej finit, është e vërtet, absolute. Ne kemi bë ideologjin komuniste, sepse ashtu ishte ideologjia. Por, në filmat që kemi bë ne, mjeshtria e aktorit, mjeshtria regjizurës, mjeshtria skenarit, është tepër e lartë. Dhe në filmat e viteve 60, 70 që kemi gjiruar ne, po të shohësh kinematografinë hollywoodiane, po të them, bardhezi, nga ana teknike e mjeshtrisë, nuk kanë ndonjë ndryshim të madh. Këtë e them me përgjësi, duke fjalë e madhe kështu, dhe mund kap me Hollywood. Jo. Pavarësisht sot teknologjia amerikane ka shkuar në stratosferë, s'ka burrë, në që e kap se kap Evropa më, ka ikë ajo punë. Po në atë fazë ne kemi qenë pse? Sepse shkolla jonë ishte shkollë shumë serioze që vinte nga Rusia. Kinemaja e ruse është një nga kinemat e mëdha botënore. Na ka ndikuar jashtëzakonisht për mirë kinemaja në realiste italiane aty në viteve. Sepse shteti e binte këtu kinema në realiste, sepse ajo trajtonte tema sociale anti-borgjeze, anti-qeveritare, bandit Norgosolo, akudion, Roma qyteti hapun. Për sot, për fatë keq, regjizorët po vdesin, aktorët po vdesin, aktorët, se teatri popullor s'ka ama. Kanë ikë dy plejada të fundit, po ikin djemëtëri s'janë djemëtëri ima nga 50 vjetës, 60 vjetës, një nga një. Regjizorët që kanë të pru janë plak, nuk kanë fuqi, të bësh film do fuqi fizike. Rish nga 10 orë në kam, s'ka mundësi, s'ka. Djemëtëri që ka të shumë të talentu, absolut, këj popull në djerë talentet, do shë. Ka edhe shumë kastravecë që thonë unë duhet jem mreti anglisë. Mreti anglisë nuk jam edhe unë, thotë të jevë. Mirë pa ato që janë vërtet ka, sigurisht që ka, po janë me kokra, si gjithmonë. Dikush duhet i subvencionojë. Pas disa ditësh do të ikësh. Sa të marim shpinë Tiranë, do të plesh në hotel, apo? Po. Dhe do të kemë shumë të vështirë pa ty. Pa fëmijët, larë fshatë. Në redaksinë filmit në kinostudio ne ishim rreth regjizorë dhe redaktore skenarist rreth 12 vet, gjithsej 12-13 kaq. Dhe kishim normë, kishim plan, regjizorëve ishin detyruar me çu një skenar në vit, me bë një film në vit. Dhe ishte vështirë me gjet skenarin. Shef redaksion ato ishte Vathkore, ishi mik i imi. Po i vardo sa duhet skenar, po s'kam më, i thash s'kam gjet, së vërtetë kisha gjet. Po me datë kaq duhet, ne po un kam një gjë, po më caktove afat. Më nërë një fenomen një që është vave dishëm, të kërse troni dikuna dhe fillon e punon vetë pa dashje. Kalun janë dy ditë me erdi, 19 kur shneshin gjithë fletore, kalamajsh, laps, gjithë natën, në 5 njësit e marrova. Fëmijë se më rëndë. Unë nuk isha mjetë dhe pa tjetër që dojshë për tyrë derë. Se se rëndë, thunë? Po më thanë se kishe shpinë shumë lartë për i këtu. Në përdojnë i të vinë. Dhe fëmija nuk priste, ishte keqë. Shpëdoj fëmija? Jo. E? Solën shumë vonë. Dhe me që ka një atmosferë të mirë, me njerës të mirë, që vërtej kanë vërtësi vërtësi të voglë, ka një dashuri për njëri tjetën, jetojnë bashkë, qeshin bashkë, dhe bëjnë edhe heroizmë, se a ishte heroizmë a që i bënë këj operacion. Kemi pas edhe një konsulent, kirurg bashkim Thanasi, nuk është i nuk jeton ma. Sa skeptik që e parë në mjekë, fa jam apas pa atë atje. Në kushte ekstreme, njëri ju merë përsi për me guxim, që pëtoj jetë njërëzish, është detyrë.
sidomos e mjekve. Vështirësitë mia në punë nuk kanë asnjë ndryshim me vështirësitë e çdo shqiptari që ka punuar dhe ka jetuar në atë periudhë. Ndaq atij fshatarit që punonte tokën, ndaq atij nënpunësi që ishte në zyrë, po ndaq edhe atij në aparatin e Komitetit Qendror. Presionet psikologjike kanë qenë të një llojta. Varet nga njeriu si i përjeton. Sa herë më tregun të në aerodrom vendin ku kishte pasur arën e tij. Jetë të rrisht. Dhe gjithmonë kam pyetur veten pse. Pse sa herë shkoja atje, më thoshte të njëjtën gjë. Po ju? Pa i një gjova se po kërko një punëtore të reja. Aha, edhe ti puna? Jo bre, sola mesën time. Baba i ka dek në luft. Jena shumë të forfen. Kam një obligim nga vetja, që duhet le një gjë që nuk e di ti për shembull. Ne po unë jam historian, nuk di me shkru histori. Kështu që bëj një fiction me të vërteta, shumë të vërteta, bile me emna konkrete kam tashti, me emna njërës personalitetesh. Binë dartë me fjetë, pa mërësi që i binë kompjuterit, shofë edhe në i lajmë televizor, fuse edhe radio në vesh me kufje, ajo subkoshjenca, pa dashtë punon vetë. Dhe sa hapsynet mjes, atje e kam menen ku njela që duhet edhe kjo. Në është ta nuk e shkru e bitë, ka lënë javë, sa përpunohet prapër, masi javë, del vetë. Se Hemingway ka një gjënë, ka një intervjistë kërë e vepër, e pysin New York Times i thonë, si shkruun, ishte si një pusë, thotë. Si unë sa ngri isha njëth, ja dhjerë sa gjithë ujë, shte rote, s'ki ishte ujë ma. Duhet a lejshat pushonte, që ti vinte ujë, që ti ja dhjerë shatë nesërme. Do të gjithë se cili ka një mekanizm, dhe unë s'di që mekanizmi, kam po e di që kur më vjen ulem, kur së më vjen rrinë. Asë më atëpër që të ashti s'kam asë një obligim, ku nërit kërkuj, pensionist, i nërshëm. Moment lumëturi është linja, linja një fëmije, po është moment lumëturi edhe kur i dhem pik një romani, se lini një fëmije. A i shëmtut, a i bukurat, ama lini, kur hargjon ca energjinë, ca bojnë që i bësh, me gishta, me prënë, me penele, me... E maronë në një pikturë, që lirosh. Pështaj avash-avash, fillon e mushesh prapë dhe vjen një gjatë tjetër, nuk e di se qarë. Zdi me qesh, s'kam qesh kur. A i kam mësur në shkollë, profesori, më ka vuhë më mërë, ka thënë, ka vuhë gishtin, barkë, nëzire frimen. Nëzire të gjithën, e kam nëzirë. Tha shti fillon, merë pak frimë dhe nëzire t'ju ke bo, ha-ha, ha-ha, ha-ha. Merë frëndzire, merë frëndzire, merë frëndzire, dhe është në mësova. Dhe të ashti unë mund të qesh teknikisht me gjitha gërmët, me i, me a, me o, me zanore, në i fjallë. Po teknikisht, kur qesh në i herë, rralë shumë, në faktë unë qesh me lotë, mushëm, se qaj shpesh, në faktë. Të sërështë nuk e kam përtur me thanë të burë, jam po unë qaj. Shumë emocionohem kur shof një, film për shumë, i ka vlerë. Ose kur shof edhe një emision që i s'ka lidhë me filmin, për ka një ngjarje emocionale. Bile kam fillu mos të duroj ma. Këto ngjarjet emocionale, në rroj kanale se nuk duroj. Ose kur një gjoj muzikë. Shumë kur një gjoj Mozart. Aljem, është njeri, është një absurd. Unë emocionon nga shrehem, me me dhe të fryma. Edhe Beethoven, sigurisht. Jo se nuk e du muziken, për shumë jazz, Ray Charles, për shumë. Teatr, kinema, regjizur teatr, regjizur kinema, skenarist, kam shkru ca libre, kam botu, kam bëdhe ca piktura që i mëjnë shpi. Nuk i shes, as nuk i falë. Fillimin e karierës, kam kuptu diqka.
kam qenë si gjithë moshatarët e mi. Vitet 65, që doli filmi 66, se ma e men. Dhe pishim cigare dhe ngelëshim pa cigare, mjepi cigare. Ta japë, këtu në buleve, po të bësh një kollotumba. E bojmë në vend, e bojmë që i kollotumba, mërshin, në bësë njështë e njeri. Doli komisari Dritz, isha gjo, unë isha i që kisha qenë. Po ishte bon, ishte heroj. Me emocionet më dhaja kur u vëra. Dhe kam qenë në rrugë Dibërs, duke e cë normal kret, 23 vjetë që amana pa i zove. Dhe që kush më foli, unë i bërtita. Ato njerëzit, unë ju një ullurim, se unë kam edhe zonë kështu që se përbavoj do të nga herë. Ato këthyën kokët e fërë. Ukë! Ukë i filmit! A të marollo. Që atë ditë, si isha maj që kisha tjenë. Sepse kur je publik, së mund bësh gjithë që atë ki dëshërmë. Se të tërgojnë me gishtë. Mos jeni shkabajve? Po, i shkabajve. Skënder, unë nuk ti. Ti e detarë. Nuk u pëlqen. Mirë mjes në im. Mirë mjes. Mirë se e zëmë, zotë. Për lafë vëmit. Këzohëm. Kujtim, në porosit i detorit, me thanë, të para që të shmen njerën detorit. Mirë, Ramo. Mirë, falem neri. E, koka ta bëri, more, dhe. Gacho! Gacho! Penebi, qka nëllu? Jam komandant i radio stacionit.